dhe ti o motër për të vajtur në kolezet në tënde, të prelet në dandryshe, bashkë me praveran, ashtë të si qëjët i botë, dhe kohën e se e mbaj mund si se mbaj mund, dhe është e bukur shumë. Ashtë e bukur. Ashtu si qëjët i botë, dhe kohën e se vjetë, kohën e se vjetë, të re e bëndë si të rinë, si shërojnë në sot shtë të ashtë të gësimë, me gjithë se botëra. Frederik, falenderoj shumë për këto momente, ka ish bukura, për ta kujtuar Eduard Jubani në këto momente, a i ndodhet në koma, një nga këngët më të bukura të ti në festivalet e viteve të 10, aty është faqë.